takon në dritën e ditës që po agon. Unë të pres me padurim. Në qetësinë e kësaj kohë të shenjtë, unë të jap forca të reja dhe të dëroj paqen time. Ndërsa disa rrotullisen akoma në përshtrat dhe të tjerë dëgjojnë lajmet, ti flet me krijuesin e universit. Unë kam zgjuar në zemrën tënde një dëshirë të madhe për të më njohur. Ky mall i ka rënjët të kun, por tani po digjet brenda teje. Të dy do të bekohemi ku ti, si përgjigje thirrësime së dashurisë, kërkon pranim time. Ky është një sekret i thellë, që fillimisht duhet ta shijosh e jo ta kuptosh. Unë nuk jam një perëndi i thnak, që ka diçka kundra nëse njerëzit gëzohen. Unë gëzohem nëse ti u kushton vëmendje gjërave që janë të vërteta, të ndershme dhe të drejta. Mendo ato gjëra që janë të pastra, të dashur dhe të virtyshme, gjëra që meritojnë derë dhe lavdim, dhe drita ime dhe të shëndërisë ditë për ditë më shumë në ty.